A është e lejuar në islam surrogatia? Surrogatia është një term që quhet nëna surrogate. Nëna surrogate do të thotë nëna që kontribon me mbajtjen e një fëmije në mitrën e saj dhe pastaj kur lind ua dorëzon prindërve. Surrogate, sa mirë e ngjet emrin, surrogate. Absolutisht kjo është ndaluar në islam, sepse ka ndërhyrje në trashëgiminë ose në kanë ndikim, domethënë. Edhe pse fekondimi është bërë nga prindër ligjor, sepse nëse fekondimi bëhet nga prindër jo ligjor, është haram i padiskutueshëm. Edhe haram i madh dhe gjuna, se po rrit fëmijë zinaje. Po edhe nëse është bërë fekondimi nga dy prindër ligjor, dhe pastaj mama ka thonë tri, unë tani apo shtat zënia, apo rritë, apo kockat, apo vitaminat, apo hekuri, apo zinku, apo magnezi. E marrë pa gujt dikë, njerëzit dhe alhamdulillah, ata që ka thonë Zoti para, s'pysin. Shtat zënia, apo rritë, apo sorritë, apo grafia, apo analizat, pa gujt dikë, ja, më krytë në mëjë dhe bjerë fëmin, së është imi. Kjo të regon për mungesë njërë në humanizmi. Edhe duke se kur du të me bo dëtyrë në shpisë. A rëndësishme të kejë fëmi, po. Subhanallah, Zotë i mamë. Në thonë, quditëm me këtë, me këta, me qiftin, quditëm, bo dhe quditëm me këtë tjetërën. Dhe shumë mija kanë muajemi, në këtën sorogati. Me të vërtet, punë sorogatësh. Në këtën punë e quditëshme. Kjo që rrinë edhe manë një fëmi në të mujë në parë, a lidhët me fëmi? A kanë njësi për këtë fëmi? Apo është këtë njëjë në robot? A se dojnë njësi e thjeshtë rritë, si ku me qenë të rritë vezët? Ose si ku me qenë të rritë penët? Më thonë, subhanallah, më thonë, jetë të qëtëdiqme dhe qëfar nuk gjënë, qëfar nuk gjënë. Po mirë kjo tjetra për shembu, që pretë t'i lindi një fëmi. Ku është një dhja nonës me fëmin? Ajo gjëja e bukur më të urushme që i madhi Zot ka bërë mes nonës dhe fëmis, si do i përjetoj kjo? Të më thënë, kjo është botë e çuditshme, botë materialiste, botë e çuditshme për Zotin. E rëndësishme. Në islam kjo është ndaluar. Pse? Sepse veza e fekonduar, edhe pse është nga dy prindër ligjor, momentin që vendosen një mitër tjetër, absolutisht do të ketë ndikim apo jo? Absolutisht do të ketë ndikim. Pra do të marrë cilësitë kujt? Karakteristikat kujt? Të kësaj që po arrit, padyshim. Dhe kjo është ndërhyrje ku? Kjo është një lloj ndërhyrje gjenologji. Pra nuk është si harami i zinas apo sikur me qenë fëmijë zinaje etj., por kjo është haram, kjo që po bën kjo nën është haram. Edhe për konceptin se si mund të funksionoj, si ti moj grua e lejon vetes, që të rritësh diçka e pastaj ta dorëzosh. Po ti tjetër, si e lejon vetes, se dikush të rritë për ty, se ti s'do të lodhesh, edhe kjo pastaj të tjetë fëmijë. Dhe më thonë, tentativë për të dalë nga natyrshmëria në cilën Zoti ka kriju femër, në cilën Zoti ka krijuar familjen. Zoti pse ka kriju familjen, pse ka kriju femër? Ka kriju pa që të ndjejë ndjesinë e nënës, po edhe të vuaj, vujtjet e nënës. Edhe të krijojë fëmia me nënën atë lidhjen që duhet të krijojë. Botë e çuditshme për Zotin, botë e çuditshme është.